Po nis pak me aktualitetin politik. Sot ishte mbledhja e këshillit të mandateve dhe imuniteteve për mandatin e ish ministres së jashtme Olta Gjaçka. Çfarë pritet të ndodhë me mandatin e Olta Gjaçka, zoti Bardhi? Do duhet zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese dhe të shmanget çdo vonesë e mëtejshme mbi këtë çështje që ka nisur në fakt si kërkesa opozitës që në qeshor të vitit 2022. Aso kohen kundështim me kushtetutën, si qëto tashmë edhe gjukata kushtetuse, majoranca vendosi që të mos e përcjellë rastin për shqyrtim pran gjukatës kushtetuse, dhe pse neni 70.4 e kushtetutës, është i qarë që kur 1/10 kërkon që të vlerësohet papajtueshmëria me mandatin të një deputeti, kuvendi është i detyruar të ja përcjellë rastin për shqyrtim me vendim formal në këtë rast, gjukatës kushtetuse. Erozuan mocionin e 1/10, gjukata kushtetuse e gjeti këtë rëzim antikushtetues dhe me vendim të janarit 2023, pra një vite 2 muaj më parë, ka detyruar kuvendin që të përcjellë dosjen dhe të dhënat për kace për një shqyrtim thelluar të kësaj çështje pranë gjukatës kushtetuse. Pasi e zvarritën dhe një vite 2 muaj, sot erdhën këshillin e mandateve, thanë që do duhet merë të këshillin një vendim, erdhën për të marë vendim, nuk morën do të vendim, e sa duket, duhet ke qenë shumë i zënë Kryeministri Rama dhe nuk ishë përgjigjur në telefon për të vlerësuar këta se qëfar vendimi do duhet mërshim, por ajo që ndolli në fakt me retorikën e kolegëve brënda këshillit, ishte një atentat do të quaj unë ndaj shtetit ligjor, sepse për herë të parë, gjonim përfaqësues majorancës që thonin se vendimet e gjykatës kushtetuese, pra gjykata kushtetuese, nuk mund të detyroj kuvendin. Në fakt, ka një organ që e detyron kuvendin dhe zhbën vendimarrjet e kuvendit. Kjo është vetëm gjykata kushtetuese. Gjykata, mirë, a prisni surprizën që parlamentit mos ta votojë kërkesën e gjykatës kushtetuese dhe çfarë do bëni ju? Në një vend ku kushtetuta është bërë si statuti i Partisë Socialiste, që ata vendosin kur e zbatojnë dhe kur e shkelin, ne çfarë nuk presim nga Edi Rama, por pritshmëria jon bazohet në atë që thot Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Sipas kushtetutës janë të detyruar të përcjellin po themi rastin pranë gjykatës kushtetuese. Nëse kanë vendosur që deri më sot na shisnin moral mbi drejtsinë e re dhe respektin që ne do duhet kishim për drejtsinë, dhe në një moment caktuar ku drejtësia e re si gjykata kushtetuese është prolim prakën përbërja aktuale është prodhim pas reformës në drejtësi, dhe pse në fakt për këtë çështje ka praktik gjykatës kushtetuese duke nisur, ka pasur një vendim, po themi, interpretues të nenit 70 kushtetutës që në vitin 2016, pra është një rast, po themi, konsoliduar i gjykatës kushtetuese. Po ditën kur vendimet e gjykatës kushtetuese vjen në pikpyetje nga kuvendi apo nga majoranca, këtu pastaj ka rënë parimi i